Kur më parë qyteti liqenor i Pogradecit nuk ka ndier kaq shumë mungesën e vizitorëve në këtë periudhë të vitit. Përveç shëtitorëve të qytetit, bosh janë edhe baret e restorantet e këtij qyteti, që njihen për shërbimin dhe produktet që ofrojnë. Të hapur për pa klient, pronarët e lokaleve dhe restoranteve nuk u mbetet gjë tjetër vetëm të shpresojnë një të ardhme më të mirë dhe rikthimin atyre vizitorëve që kurrë nuk e kanë trastuar Pogradecin. Normalisht në Prishtinë çdo biznes do ketë ose kemi edhe neve, por nuk e di sa do të arrim për shkak të situatës që na ka paraprirë. Dhe shpresojmë që këtë vit të zhvillojmë më shumë këtë turizëm vendas, se mund ta themi. Shumë pak presim të huaj. Presim, gjithnjë presim, por nuk e di se si do ecë. Shpresojmë që edhe mund të ketë. Me që kufit janë të mbyllur, njerëzit kanë ku vënë, po ka ditë që kanë që frekuentohet shumë. Shpresat i kemi, po deri tash nuk ka zgjedhur akoma ai fruti. Si rall ndonjëherë edhe tushëmishti po vuan pasojat e izolimit. Bustit e të Olgës, kur më parë njerëzit prisnin radhën për të pozuar, tani si asnjëherë është kaq i vetmuar. Edhe banorët e këtij fshati shpresojnë që muajt e verës të rikthejnë vizitorët, të cilët ishin bërë si pjesë e pandashme e tushëmishtit.